Ndërkohë do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë tani në Selin Blu, atje ku ndodhet kolegu Osman Stafa, sepse ka informacione që dyert e blinduara të vendosura në Partinë Demokratike do të hiqen. Ky është një vendim që është marrë dje në mbrëmje apo jo? Përshëndetje Osman. Përshëndetje Ola, atëherë ky është vendim i marrë mbrëmjen e djeshme në mbledhjen e kryesisë të zhvilluar në Partinë Demokratike, pra në Selim Blu, ku është kërkuar për disa deputetëve, në fakt ka qenë një çështje diskutimi ku zoti Helidon Bushati dhe zoti Ervin Saliani kanë kërkuar sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, po ashtu edhe zoti Talibeaj, që të hiqen dyert e blinduara, të cilat janë përforcuar edhe më shumë pas ngjarjeve të 8 janarit, pra pas ngjarjeve që të gjithë dim kur zoti Berisha së bashku me mbështetjes së tij erdhën në Selim Blu pra për të marrë godinën e Partisë Demokratike, por nuk mundën pas ndërhyrjes së policisë së shtetit. Ndërkohë, përgjatë gjithë kësaj kohe, kjo zonë, pra ku unë tani ndodhe momentalisht, ka qenë e mbyllur totalisht, duke qenë se mund të hyje, mund kisha akses në katin e parë, por nuk mund të ngjiteshe drejt katit të dytë, ku ndodhen edhe zyrat apo zhvillohen mbledhjet e grupeve parlamentare apo edhe forumeve tjera të Partisë Demokratike. Tashmë pas me është një nga zonat ku më përpara ka qenë një nga hyrjet e cila të çonte drejt dy prej sallave më të mëdha ku zhvilloheshin zakonisht mbledhjet e grupit parlamentar të kryesisë apo edhe të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Është pjesa këtu e cila qëndron akoma e blinduar, por nga informacionet që unë kam marrë ditën e sotme, pritet që kjo pjesë, pra e cila qëndron e blinduar prej një kohë të gjatë, pritet që të shëmbet dhe të mund të kalosh drejt pra me anë shkallëve drejt katit të dytë. Sa kaq është edhe pjesa tjetër e cila që është dera tjetër e blinduar që qëndron dhe ajo të çon drejt zyrës së kryetarit të Partisë Demokratike, ndodhet në krahun tjetër. Ajo gjithashtu është një derë e blinduar, por që po punohet nga punonjës të cilët kanë ardhur ditën e sotme apo janë pranë Partisë Demokratike në mënyrë që edhe kjo derë të hapet duke i bërë të mundur kalimin normal të personave drejt katit dytë. Ndërkohë duhet të thënë që e gjithë hyrja e gjithë strukturës Partisë Demokratike, punojësve të saj, administratës është bërë nga krahu i majt i ndërtesës ku prej një kohe gjatë, pra që pas ngjarjeve të 8 janarit apo edhe disa ditë më herët, të gjithë personat të cilët hynin drejt Partisë Demokratike përdornin hyrjen tjetër e cila ka mësuar se nuk do e ketë më këtë funksion që pas momentit që këto dyert të blinduara, të cilat ndodhen pas shpinësime, do të hiqen për t'i hapur pra rrugë hyrjes normal në selinë e Partisë Demokratike. Duhet të thënë që kjo ka qenë një nga çështjet më të mëdha që palët kanë diskutuar apo kanë hedhur akuza ndaj njëra tjetrës, duke qenë se nga foltorja, nga Komisioni i Rithemelimit është hedhur akuzë se Partia Demokratike është blinduar duke mos lejuar demokratët vinë lirisht në zyrat e tyre në vendin ku qëndron pra ndërtesa e Partisë Demokratike. Sa kaq pritet që kjo derë e cila aktualisht është e bllokuar të zhbllokohet, pra të hiqet për të lejuar normalisht pra hyrjen në Partinë Demokratike dhe drejt katit dytë ku qëndron dhe zyra e kryetarit të personave të cilët mund të dëshirojnë që të hyjnë pra drejt kësaj zyre për të zhvilluar aktivitetin e tyre normal në një parti politike. E qartë. Dakord, faleminderit Osman për gjitha informacionet e përcjella në studio. Besoj kur ndodh ky moment do të jemi sërish live për ta ndjekur. Faleminderit. Faleminderit juve.